Povili, povili, povili шире. Пали ово јабоко да взимаш. Смрзавме, гревота. Луѓе нема, седи джабе. Протестирај колку сакаш. Кështу thot tregtari Kjamil Dalipi, i cili nga protesta u kthye në tezgën e ti dhe po pret blerës për të shitur moll. 1 kg moll kushton 20 denar. E pas pritjeve disa minuçe, arriti një blerës. E për 3 kg moll, Kjamili fitoi vetëm 60 denar. Në një prononcim për televizionin 21, Dalipi thot se me ngritjen e çmimit të parkingeve, institucionet duan që t'i largojnë shitësit nga tregu dhe thot se nëse për një kohë të shkurtër nuk ulet çmimi, tregu do të zbrazet. Sa për buk, ma shumë s'ka këtu, vetëm shpin me buk që to, fitim s'ki e kur gjo këtu, merë 5, majtë shqit 20, ku ka fitim këtu? Parkingi këtu kërën shtrejtu se këtu ka njerëzi për këta zgradave këtu që ankohen dhe nuk kanë vend parkingeve. Ata i kanë këtë garajët poshtë, garajët i kanë me qira, a kënejnë asë kanë vend këtë parkingi, e shtash folin e ta, kretari komunët e ka hipë qmimin e parkingit, njerëzi këtu për me blejtë nuk vjen hiqë, asë një, se shta dinarë dhe i të mare, dhe shkojnë në kam marketa vera, dikun, dhe mare që të parë që t'javi për parkinga i dhe mare ushtim. Dalipi i tha televizionit 21 se nga momenti që është drejtuar parkingu, nuk ka blerës. Ska njerëzi, ku i di shesësh? Vështë pazargjit në ime këtu. Njerëzi pak ka, me siguri po. Në të qëllime kanë këto që me falimentu pazaret edhe poplime ngin në rrugë. Ndryshe për të dytën ditë me rasu, tregtarët protestuan dhe kërkuan nga kreu i komunës qendrës Sasha Bogdanovi që t'i kthejnë çmimet e vjetra të parkingjeve dhe të pranoj që të takohet me ta për të diskutuar rreth kësaj problematike. Ata parajle emruan se protesta do të zgjasin edhe 8 ditë të tjera. E për kundër kërkesave të tregtarve, Sasha Bogdanovi tha se çmimi i vjetër nuk do të kthehet dhe paralajmëroi kontrollet të shtuara policore, sepse sipas tij parkingjet po keq përdoren. Kurse për takimin Bogdanovi tha se nuk ka kërkuar zyrtarisht askush që të takohet me të.